punin me po, besim, në krimin në një kontrate. Pak tek shtesat, po të një sarem sët nga qeveria Kosovës, konkretisht nga ministre Kuran Murati, dhe në arsëtimin e ti, Lëzia, nëse mund të nëzirëm edhe një kosisht të ledzojmë për të bërë pra dhe të qartë sharimin e ministrit Murati, saj përket pra vendimit për shtesat, që është bërë publik pra dhe pas reagimeve që kam pra, po e lexoj nga pakuja djeshme prej 20 milion eurove emiratuar në qeveri, pjesa më madhe saj, 8.5 milion euro janë darë për të mbështetur skemat e pensioneve që marrin në 100 euro, si dhe familjet në asistencë sociale. Kso përket shtesave për pensionet bazike, qeveria kaluar në kofushate, kishte marrë vendim për të ndarë nga 30 euro për vetëm 3 muaj, janar, shkurt dhe mars. Dhe pas marsit e tutje shtesat ishte para partë të ndalen në tërsi. Me pako në re, kemi shtuar 8.5 milion euro, aty ku qeveria e kaluar kishte bugjetuar 0 euro shtesa. Pra për muajt prej tutje nuk ka pasur shtesa të planifikuara. Kreçka do të merrnin pensionistët pa vendimin e djeshëm të qeverisë, do të ishte shuma prej 75 ose 90 eurove, ashtu si që është planifikuar në bugjetin e vitit 2021 të miratuar në kuvend. Ministria Financave, Punës dhe Transfereve ka para parë që për kategoritë skemave personale që marrë në 100 euro, e këtu ka kategori me 75 euro dhe me 90 euro të aplikohet një shtesë asisoj që shuma totale e pensionit me gjithë shtesën të jetë 100 euro. Pra po thëtë që edhe vendimi kaluar kishte qenë vetëm për 3 muaj dhe nuk ishte para parë të vazhdojnë të më shumë se 3 muaj. Po, është e vërtet, po edhe ky vendim tani është për 3 muaj. Pse atëherë nuk është vazhduar me të njëjtën skemë me që gjendja sociale është rënduar të qytetarët, nuk është përmirësuar, si kur të na thonin që pandemia ka rënë me numër të infektuarve, e konsiderojmë që është në rregull, po ne kemi shtem të numrit të rrezikuarve nga pandemia, kemi vdekjet përditshme qytetarëve, kemi sidomos shtresën e vjetër e cila goditet nga kjo pandemi, prandaj këto është dashtë rritet madje shtesa se sa të zvoglohet. Dhe nëse e kanë para pa për 3 muaj, pse nuk e kanë vazhduar ose spaku të arrisin me që kemi një gjendje më të rënduar se sa që e kishim më herët. Nëse flitet për fushat, fushatën e kanë bërë që t'i rrisin për 100% pensionet, jo, po flet për skemat fushat, sociale. Po flet për vendimin që ka marrë në fushat në atë kohë qeveria, okay, ku akoja ka qenë për qeverisë. Ajo e pas ka marrë në fushat. Po pse s'pe marrin këta në mënyrë të rregull, pra një vendim të mirë për qytetarët, për pensionistët në këtë rast, për shtresat e goditura, po pikrisht në këtë kohë, kur gjendja është edhe më e rënduar, këta po e rëndojnë edhe më shumë duke hequr 20 euro të pensioneve, plus edhe në skemën sociale që është bë zbritja. Prandaj, kjo nuk është logjikë normale e atyre të cilët thirën në një program të cilin e kanë proklamuar gjatë fushatës, se do të ketë rritje pensioneve, do të ketë përmirësim të skemave sociale, do të ketë një gjendje më të mirë në mirëqenje në qytetarëve të Kosovës. Këtu po dele kondër ta tani. Nëse është përmirësuar gjendja, po pajtohemi, po ne po shohim që gjendja është edhe më e rënduar. Prandaj, pse është më e rënduara? Atëherë shtresat, të cilat janë më të goditurat nga kjo gjendje e pandemisë, duhet të stimulohen më shumë. Jo të ndodhe kundërta, sepse këta nuk po godisin oligarkët, nuk po i godisin ato shtresa, të cilat kanë qenë vërtet me një gjendje ndoshta më të mirë materiale, po goditin pikrisht shtresën më të varfër dhe e cila është në buzët ekzistencës. Përveç pensionistëve, reagime ka pasur edhe prej Federatës Sindikale të Shëndetësisë ose prej profesionistëve shëndetësorë, gjithashtu për shumën e shtesave për ta. Po pikrisht janë kategori të cilat vërtet meritojnë një trajtim të posaçëm në mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe pensionistët, edhe punëtorët shëndetësorë, edhe policët, edhe gjitha kategoritë që sot ballafoqohen më shumëti me orar shtes me një përkujdesje të jashtëzakonshme për qytetarët e Kosovës, është e pakuptueshme si mund t'ju zbresësh nëse gjendja është edhe më alarmante dhe ne po e konsiderojmë që gjendja e pandemisë nuk ka kaluar për kundrazi, po ka viktima ende, po ka dhe thënë se s'ka numrat... pas asnjë arsye për zbritje të këtyre shtesave. Absolutisht ka pas nevojë. Edhe pse qeveria po e shuan rritje për 10 euro. Për këtë gjendje e cila ekziston sot në Kosovë, këta është dashtë të jenë vërtet me programin të cilin e kanë proklamuar në fushatën zgjedhore, e që nësë po themi që kanë bë fushat ose s'kanë bë fushat mirë, punë tyne. Por tash ti zbrasësh pikrisht kur e dim që është reduktu prodhimi në Kosovë.
janë reduktu gjitha elementet të cilat kanë qenë për rimëkambje, dhe këto masa e në marë pikërisht për shkak të rimëkambjes. Tani, në vend se të mirën masa, shtesë për rimëkambje të kategorive të shoqërisë, këtu janë godit, dhe kjo është e krejt e parësyshme, si kur të kishte gjendje më të mirë kuptohet, po tash kemi gjendje edhe më të rënduar. Mbyllja e Kosovës, për shembull, dalja e milionave jashtë Kosovës, e që ka ndodhur, e dini mbyllja e Kosovës për 2 javë ditë, çfarë fluksi ka shkaktuar në Shqipëri përmes qytetarëve të Kosovës. Okej, nëse jemi kundër, sepse njerëzit do të shkojnë edhe në Shqipëri. Dhe ndër të tjera, pra keni kërku anulimin. Anulimin e këtij vendimi ose ndryshimin e tij. Me njëherë do të anulohet vendimi, sepse godit shtresën e cila është më e rënduara. Dhe nëse pikrisht këto kategori goditën, unë s'po di kush po mbrohet tani në Kosovë, sepse na e dim gjendjen ekonomike e sociale të Kosovës, i kanë mbyll shumë kategori të cilat kanë qenë stimuluese ndoshta për këtë fazë, krejt pa kuptimshëm, dhe ne e konsiderojmë se janë veprime irracionale, jo serioze, dhe që